Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në A2 Business, unë jam Aurora Sulçe. Shqiptarët kanë pasur më pak para gjatë vitit 2018. Në këtë përfundim arrihet nëse analizohen të dhënat e Bankës së Shqipërisë. Depozitat pësuan rënje, stoku i paras gjithashtu, ndërkohë që nga njëjta tendencë u karakterizuan edhe kredit. Tre tregues të rëndësishëm në tkurje që ngren pikpyetje se kush e rriti ekonominë, të pretenduar nga qeveria mbi 4%. Ndjekim materialin e përgatitur nga Angelo Aruni. 2018 shënoi rënje të depozitave të familjeve dhe bizneseve shqiptare. Të dhënat zyrtare të Bankës së Shqipërisë flasin për 1.3% rënje vjetore, por më shumë se sa shifra, shqetësuese është tendenca. Ky është viti 2 radhazi me rënje, pas afro 2 dekadash rritjeje të vazhdueshme. Sipas statistikave, depozitat në lek ranë me 3.7%, ndërsa ato në valutë me 8.9%. Këto të fundit reflektojnë edhe zhvlerësimin e fortë të euros kundrejt lekut, ndërsa depozitat në lek janë jashtë këtij ndikimi dhe tregojnë më qartë tkurrjen në kursimeve të shqiptarëve. Rënja gjatë vitit 2018 ka pësuar edhe stoku i paras, me 1% në bazë vjetore. Këta dy tregues dëshmojnë se shqiptarët gjatë vitit që lan pas kanë pasur më pak para. Ndërkaq të dhënat zyrtare flasin edhe për tkurrje të kredisë. Sipas Bankës së Shqipërisë gjatë vitit 2018, teprica e kredisë ra në 533 miliard lek nga 550 miliard që ishte në 2017. Një tjetër tregues ky që ngre pikpyetje lidhur me ecurinë e ekonomisë. Kush e ka ushqyer rritjen e pretenduar nga qeveria mbi 4% gjatë 2018-s? Por si e ndjejnë gjendjen e tyre me financat individët dhe bizneset? A kanë ata më pak apo më shumë para për të shpenzuar? Gazetari Ilir Sinanaj ka përgatitur një material ku jepet edhe opinioni qytetarëve. E pasur më shumë para vitin e kaluar apo si vjet? 5 vjet nuk kemi pas fare. Thuajse njësoj, gati e njëjta gjendje. Vetëm ka rënë. Gjithmonë e vjen duke rënë. Në rregull është me gjithçka, s'kam pas problem. Do të thënë keni më shumë para këtë vit se vitin e kaluar? Mbaret. Duke përmirësuar vit mas viti, sepse edhe familja ime drejton një biznes privat, dyqana ndjet që ekonomia gjithmonë ka më shumë rritje, ka më shumë zhvillim, më shumë fuqi blerëse, ndjem sigurisht më e mirë. Banka e Shqipërisë merr sot në analizë ekonominë. Këshilli mbikëqyrës do të zhvillojë sot mbledhjen e radhës ku do të shqyrtojë politikën monetare dhe do të marrë vendime lidhur me të. Në këtë mbledhje vlerësohet ecuria e parametrave kryesor të ekonomisë, ndikimi i politikave të qeverisë dhe gjendja e ekonomisë reale dhe sistemit bankar. Banka e Shqipërisë do të evidentojë rreziqet e mundshme dhe do të japë rekomandimet e saj. Në këtë mbledhje pritet të merret vendim nëse do të ndryshojë apo jo norma baze e interesit për lekun, që aktualisht është në minimumin e 1%. Në përfundim të mbledhjes së Këshillit Mbikëqyrës, guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gencejko do të dalë në konferencë përshtyp, ku do të komunikojë edhe vendimet e marra. Një lajm i mirë për të gjithë ata që shijojnë kafene në veçanti ata arabike. Kolumbia do të rrisë prodhimin pas dekadash me radhë ndikuar nga klima. Moti tha do të rrisë prodhimin me mbi 4.5%, megjithëse çmimet pritet të jenë problem për fermerët nga Amerika Latine. Kafeja arabike e Kolumbisë mund të rekuperojë prodhimin në 2019 për shkak të kushteve të përshtatshme të motit. Vitin e kaluar vendi prodhoi 13.6 milion thas 6 kg kafeje arabike, rreth 600.000 thas më pak nga një vit më parë. Tashmë moti i tha ati El Niño po ndihmon në lulëzimin e pemëve në vendin prodhues kryesor të kafes arabike. Megjithëse shqetësim mbeten çmimet e ulta ndërkombëtare, që bëjnë që fermerët kolumbianë të mos mbulojnë dot kostot. Federata e kultivuesve në Kolumbi u ka bërë apel blerësve të mëdhenj që të sigurojnë çmimet e leverdisme për prodhuesit. Ndërkohë ajo këshillon fermerët të nisin të pjekin vetë kafenë e tyre për të rritur marzhin e fitimit. Kjo industri vuan prej kohësh nga mungesa e krahut të punës, ndërsa Federata shpreson se një makineri e re për korrjen mund të mbulojë një pjesë të kësaj mungese. Kanë pasur më shumë apo më pak para qytetarët shqiptarë? Në fakt është një pyetje legjitime që nis me njëherë pas publikimit të dhënave nga Banka e Shqipërisë për sa i përket sektorit bankar, depozitat, kredit, por edhe stoku i paras në përgjithësi. Për diskutuar të çështjen u kam ftuar sot në studio zotin Albert Gajo, është ekspert i njohur për ekonominë, njëherëzi pedagog në Universitetin Mesdhetar. Mirë se erdha. Faleminderit për ftesën. Si pe shifrat? Ka më pak para, mund të arrim duke gjykuar të paktën këta tre tregues që mundson Banka e Shqipërisë, mund të arrim në këtë konkluzion? Sigurisht, të dhënat e Bankës Qendrore janë të dhënat më të sakta, sepse është Banka Qendrore autoriteti i cili përcakton se sa është në përgjithësi masa monetare në treg dhe si ka ndikuar ajo, sepse
ka treguesit më të saktë si të gjendjes paras jashtë sistemit bankar ashtu të brenda sistemit bankar. Le ti marrim me radhë. Kemi totalin e depozitave zoti Gajo. Kemi një grafik, kemi bërë ecuri nga viti 2014 deri në 2018. Po të shohim ka një rënje të paktën po duazohemi në 3 vitet e fundit. Nga mbi 1 miliard lek në 2016, mbi 1 miliard në 2017, zbret në 988 milion. Kjo ka, për mendimin tim, ulje shumës depozitave në sektorin bankar ka ardhur për 2 arsye. E para është e nxitur deri diku nga ulja e normave të interesit në sistemin bankar, pra të depozitosh lek për pothuajse me interes zero, sepse interesi pavarësisht se thuhet është 1%, po është interesi ndërbankar, por interesi i depozitave ka shkuar në 1%, sidomos për interesat të larta. Pra qytetarët nuk kanë interes më të mbajnë parat depozituara. Aq më tepër që pjesa më e madhe e bankave në Shqipëri aplikojnë komisione të veçanta, pra është komisione të veçanta për mbajtjen e llogarive bankare, kështu që mund të rezultojë që në disa raste mbajtja e parave në bank mund të jetë kosto për qytetarët, që i ka detyruar ata në një farë mënyre të ulin interesin për të depozituar parat në bank. Ku çohen pastaj këto para, sepse automatikisht është një variant. Dhe juve që dhe stoku i parave në përgjithësi në Shqipëri ka rënë. Kështu që por influenca ose rënja më e madhe e depozitave është nga mos interesimi dhe që sigurisht që këto janë jashtë sistemit bankar. A mund të thuash që duke qenë se stoku i paras në qarkullim ka rënë, domethënë mund të thuash që kanë shkuar për konsum edhe automatikisht? Është një arsye, por ashtu dytë mendoj unë që bankat në përgjithësi kanë larguar ose nuk kanë më interes në biznesin e kredisë. Që do të thotë që nuk janë të interesuar se nuk po bëjnë një politikë agresive për të trequr klientët e tyre pranë bankave. Kemi në fakt edhe grafikun e çmimit të kredisë. Ato janë interesuar më shumë për të rritur të ardhurat nga aktivitetet tjerë jo kredidhënës. Ja ku kemi në fakt. Nga komisionet të ndryshme. Kredisë për ekonominë. Nga 2014 në 2018 ka një rënje të kreditimit në periudhën 2017-2018 nga 550 miliard lek në 532 miliard. Kjo tregon që bankat po mundohen të bëjnë një selektim më të madh të kredimarrësve në mënyrë që të ulin stokun e kredive të këqija, të cilat janë rritur që për 2006-2007. Sepse në fundit edhe banka është një biznes si gjithë të tjerët, blen të theksohet dhe sigurisht që do japi para ati ku ka siguri që këto para do t'i marrin mbrapsht. Sigurisht është normale që bankat të bëjnë politikën e tyre se në fundit ato do të maksimizojnë fitimin dhe të sigurojnë të ardhurat së sigurta. Dhe në këtë rast tregu i kredisë nuk ka qenë një treg i sigurt për shumë arsye të cilat ne kemi përdorur edhe në argumentet të tjera, sepse një pjesë e madhe e kreditorëve për shkak të sistemit bankar që është i mirë informuar për gjendjen e kreditorëve, nuk janë të tillë që të plotësojnë kushtet për të marrë kredi nga sistemi bankar. Gjë që sistemi bankar duke pasur mundësinë të financojë këtë lloj tregu e ka të pamundur që të shtojë stokun e kredive dhe njëkohësisht ajo nuk është interesuar për të rritur stokun e parave në bank, gjë që ka bërë të mundur që të mos bëjë dhe një politikë marketingu për tërheqjen e këtyre parave. Zoti Gajo, por kur një marrëdhënie kreditimi janë dy palë, është banka e cila jep paran, është edhe biznesi apo individi në rast se do të ishte klienti, individi që kërkon paran. Banka e Shqipërisë konstaton që ka një rënje të kërkesës për kredi, kryesisht pak nga pjesa e bizneseve, se tek qytetarët kërkesa mbetet e lartë kryesisht për blerje banese. Sigurisht që është ulët kërkesa për biznesin, sepse përgjithsisht kërkesa për biznesin për të marrë kredi ka qenë për të mbuluar investimet afatgjatë, gjë që nuk i ka plotëson nevojat ka bankat tregtare për të mbyllur këto nevojat të biznesit. Nga kjo tjetër, nevojat për klientët për të plotësuar nevojat për të rritur stokun e apartamenteve, edhe kjo në një farë mënyrë është e penguar për shkak të kostove të larta dhe për shkak të çmimeve relativisht të larta të këtyre apartamenteve të cilat ndodhen në tregun shqiptar. Gjë që sido që të jetë i bën këtë lloj kredish dhe këto të pasigurta për bankat. A reflekton edhe një ngadalësim të aktivitetit ekonomik të vendit, ndoshta një rritje të pasigurisë, them këtë edhe bazuar, por gjithashtu në tregusin e ndjesisë ekonomike që ka publikuar së fundmi edhe Banka e Shqipërisë. A ndikon kjo që bizneset duke u ndier të pasigurt në këtë klimë të përgjithshme të kërkojnë më pak kredi e të marrin më pak risk për të investuar dhe zgjeruar aktivitetin? Në hyrje të emisionit thanë se si është mundur që të kemi një rritje ekonomike për 4% në fillim të vitit, kur ndërkohë efekti i kredive, kjo është një pyetje shumë e rëndësishme,
por ne kemi analizuar se kemi parë të dhënat e Bankës së Shqipërisë, dy janë arsyet kryesore në cilën u rrit ekonomia vitin e kaluar, e para ishte turizmi, i cili solli para nga jashtë për shkak të rritjes së konjunkturës turistike në botë dhe për shkak të konjunkturës së mirë të çmimit. Gjithsesi mbetet sezonale rritja e turizmit, mbetet e shtrirë për gjatë një viti. Tjetër ishte përmirësimi i tregut energjetik dhe rritja e çmimeve në përgjithësi të lëndëve të para të mineraleve, dhe të cilat nuk përkthehen në përdorim kredie, sepse ajo që ne kemi theksuar gjithmonë, rritja e qëndrueshme rritet në ato sektorë në të cilën do të mbështetet nga sektori i prodhimit, i cili në fundit ka një lidhje të ngushtë me sektorin bankar. Por gjithsesi, kur një qeveri pretendon që ka një rritje ekonomike mbi 4.4%, pavarësisht këtyre faktorëve që absolutisht kanë qenë ato që kanë përcaktuar, gjithsesi tregon që ose të paktën teorikisht duhet ishte shëndeti i ekonomisë, duhet ishte i garantuar, në kuptoj një funksionim më të mirë të kërkesë ofertës për të rritur edhe prodhimin vendas, edhe investimet nga ana e biznesit, ndërkohë që shifrat nuk e tregojnë këtë gjë. Po pra, këtë po themun, që këto nuk kanë pasur nevojën për të pasur kredi, sepse sektori i turizmit është ushqyer nga turistët e ardhur në Shqipëri dhe keshi ka ardhur në Shqipëri drejt nëpërmjet turizmit dhe rritja e kërkesës për madhër konsumi u bë duke mbuluar këtë dhe duke plotësuar me nevoja për kredi nga sektori bankar. Ka një rënje të kredive me probleme, po të shohim nga 2016 në 2018, nga 18.2% në 13.23% në 2017, në 12.6%. Është po kthejmë bizneset kredit apo kemi të bëjmë thjesht me fshirje nga bilanci bankave? Të dyja, bankat në përgjithësi ka qenë fitimprurëse dhe një pjesë të këtyre kredive i kanë hequr për shkak të provizioneve që ato kanë krijuar, po dhe dyta nga ulja e stokut të kredive në përgjithësi ka bërë që edhe të kenë një kujdes më të madh për nivelin e portofolit të kredive të këqija. A është premisë që të rritet kreditimi të paktën gjatë 2019-s, ky tregues që duket pozitiv? Sigurisht që kjo tregon për një mundësi më të madhe të bankave për të shtuar edhe për të ekspozuar sistemin bankar, për të ekspozuar kredite reja në sektorin bankar, por kjo do të varet shumë nëse do të paraqitet mundësia që biznesi të ketë mundësi, dhe mundësia e biznesit për rritje është kryesisht në ato raste kur ka mjedisin e duhur për rritjen e tyre veçanërisht në drejtim të rritjen e eksportit, po sigurisht. Zoti Gajo, të falenderoj. Unë mendoj që meqense ju përmendët që ka një mbledhje të Bordit të Bankës Qendrore për të marrë vendime, unë mendoj që Banka e Shqipërisë duhet të rishikojë normat e interesit dhe mendoj që ato duhet të rriten për të siguruar një lloj qëndrueshmërie të lekut, sepse nuk ka efekte të pritshme inflacioniste, por që leku duhet të jetë më i qëndrueshëm. Unë mendoj që të të rriqen depozituesit brenda sistemit bankar të ketë një interes më të lartë. Dhe normat e interesit nuk ka, sepse nuk është kjo pengesë për marrjen e kreditit. Zoti Gajo, të falenderoj që ishin aty biznes. Faleminderit. Faleminderit edhe ju të dashur miq që na ndoqët. Bashkë do të shihemi nesër. Mirupafshim.